Mirëmbrëma të nderuar shikues të Radio Televizionit Aldi, jeni në emisionin Fokus. Ne sot do flasim për zyrën e të rinjve në komunën të Preshevës, se cilit janë aktivitetet e zyrës të rinjve, kur është themeluar kjo organizatë e të rinjve dhe cilit kanë qenë aktivitetet e vitit 2014. Me mua mysafir në studio është Agon Ajeti, përfaqësues i zyrës të rinjve në komunën të Preshevës. Mirëmbrëma Agon dhe mirë se erdhe në studion tonë. Mirëmbrëma, mirë se u gjatë. Agon, si për fillim apo na thoni se kur u themelua zyra e të rinjve dhe çka i shërben të rinjve kjo organizatë? Po, zyra për të rinj është formuar në fund të vitit 2009 me vendim të kryetarit atëhershëm të komunës së Preshevës dhe me rekomandim të Ministrisë Rinjës dhe Sportit të Republikës Serbisë, që nga ajo kohë ka zhvilluar aktivitete të ndryshme, shërben natyrisht për që idetë e trive të realizojmë, ne si zyrë për tri, ofrojmë kushtet e nevojshme për zhvillimin e aktiviteteve të cilat natyrisht shërbejnë për të mirën e trive në vendin tonë, komunën tonë. Po do thoni Agon se sa i plason kushtet zyra të rinj për të ushtruar aktivitetin tuaj? Po, zyra për të ri fillimisht ka pas një lokacion krejt tjetër, i cili nuk e ka plotësuar kushtet edhe nuk ka qenë një vend i përshtatshëm për zhvillimin e këtij aktiviteti. Tani më jemi zhvendosur në vitin 2010, jemi zhvendosur në lokacionet e ish televizionit Presheva. Tani kemi kushte shumë të mira, jemi afër shkollave, jemi afër qendrës dhe gjithçka shkon në rregull. Si zyrë për tri edhe komuna Preshevës domethënë ka marrë çmimin qyteti i të rinjve nga iniciativa qytetare, e cila e ka ndarë për çdo vjet, ku komuna Preshevës ka fituar çmimin pra qyteti i të rinjve për ndarjen e hapësirave zyrës për tri. Sa antar numëron kjo organizatë të rinjve dhe sa është interesim rritë të rinj që të vinë dhe të ofronë brenda kësaj organizate? Tani, stafi i zyrës për tri përbëhet prej 7 antarëve, të cilët udhëheqin pra merren në aktivitete drejt për së drejtin, ndërsa nuk kam ndonjë shifër të caktuar, sepse shifra domethënë ndryshon varësisht prej vitit në vit. Ka një numër realisht shumë të madh, të cilët gravitojnë në zyrën për tri, të cilët janë pjesë e aktiviteteve të cilat ne i zhvillojmë si zyrë për tri gjatë në gjithë periudhës tonë. Zyrë të rinjve, me qëpë se përmendesh hapur në vitin 2008, mos gabofsha, më të në thonë ka pas pra mjaft aktivitete lidhur me të rinj. Dhe të përmendin një ndër ato cilët është klubi të rinjve vendi ynë, apo të në thoni për çka bëhet fjalë kjo? Po, në fund të vitit 2013 ne kemi aplikuar në konkursin e shpallur nga Ministria e Rinjisë dhe Sportit, dhe si zyrë për tri pra kemi aplikuar me projekt, kemi fituar projektin dhe ai projekt është implementuar në muajt e parë të vitit 2014. Klubi të rinjve brenda ka pas disa lloj aktivitetesh, siç janë kurset të cilat i kemi zhvilluar, ka qenë kursi i gjuhës angleze nivelit fillestar për të rinjt, kuptohet për të rinjtë e moshës 15 deri në 30 vjeç, sipas ligjit i cili rregullohet. Dhe gjithashtu ka pas edhe kursin e gjuhës shqipe, i cili ka ndodhur për herë të parë për nacionalitetet të rom dhe serb. Fillimisht ka qenë një interesim i jashtëzakonshëm nga ana e të rinjve të nacionaliteteve tjera. Kemi filluar me atë kurs, ka prezantuar apo ka ligjëruar një e nacionalitetit serb, e cila ka përfunduar gjuhën shqipe në Beograd. Fillimisht ka pas shumë sukses, ka qenë një interesim i mirë nga ana e tyre të rinjve, por unë si çdo herë domethënë është traditë që prezantojmë punën tonë pasqyrojmë përmes mediave dhe më njëherë pas transmetimit të informacionit apo i cili ka kaluar domethënë në media, javës tjetër që ka ra numri domethënë drastik i interesimit tyre, shkaku që ata vetë ndoshta i dinë ato barrierat, ato paragjykimet që ekzistojnë në mesin tonë këtu në Dukin të Preshevës mes nacionaliteteve. Është tani interesimi të ana e nacionalitetit serb që të vinë dhe të bashkëpunojnë me zyrën të rinjë? Jo, përmendet se ka ra numri interesimit për të mësuar gjuhën. Është shumë i zvet, se unë kam pas kontakte vazhdimisht kur prezantojmë projekte ndryshme nëpër shkolla, anketa thamë ashtu gojore që i realizojmë. Është një hezitim nga ana e tyre, domethënë thjesht nuk janë të interesuar të na bashkangjiten në funksionimin tonë si zyrë për tri. Po sa është interesimi të rinjve që të mësojnë gjuhën serbe? Ne nuk kemi praktikuar kurs të gjuhës serbe, për shkak se këtë e ka realizuar domethënë trupi koordinues për 2 vite rresht me sa e di unë, dhe nuk kemi dashur që paralel të organizojmë edhe ne një kurs të tillë. Disa që ka pas një interesim, por është një gjë shumë interesante tek ne që fillimisht gjithmonë në fillim domethënë të projektit ose në fillim të ndonjë kursi apo një aktiviteti, ai ka një interesim të jashtëzakonisht shumë të madh. Por me kalimin e kohës ai zbehet dyqysh humb ai vullneti për të qenë pjesë e një aktiviteti i cili ndodh në vendin tonë.
Agon ishte të përmendë vizita rrjetet qendrave rinore nga Kosova në Preshevë dhe në shkrimin memorandum bashkëpunimit, a mund të thoni se kush kanë qenë këto pjesëmarrës në këtë dhe kush ka qenë që ka vizituar komunën e Preshevës? Po, gjatë muajit maj, ne pas kontakteve të një pas njëshme të cilët e kemi zhvillu, ka pas një vizit nga ana e rrjetit të qendrave rinore të Republikës Kosovës, këtu në Preshevë. Ata fillimisht janë takuar me kryetarin e komunës Preshevës, zotëri Mustafën, i cili ka njoftu lidhur me gjendjen, situatën tonë, luginë Preshevës, gjendjen e shqiptarëve këtu në Serbi, me sfidat që ne ballafaqohemi. Pas atij takimi, domethënë, kemi pas një takim tjetër tek ZYRA me RINJ, ku kemi nënshkruar një memorandum bashkëpunimi, i cili do të shërbejë shkëmbimin e përvojave, shkëmbimin e informacioneve dhe krijimin e kontakteve të reja për një bashkëpunim shumë më të mirëfillt në një të ardhmen të afërt. Dhe pas këtij nënshkrimit të memorandumit, ne kemi tani plane të cilat i kemi vendos para vetës, por shkaku që nuk është se nga ana e Republikës Kosovës dhe Republikës Shqipërisë, plani im domethënë ka qenë që ai projekt, të cilin tani më e kemi në letër, të financohet nga Ministria e Rinisë e Republikës Shqipërisë dhe gjithashtu edhe Ministria e Rinisë e Republikës Kosovës. Pra dy ministri të financojnë atë projekt, është një projekt i madh, të cilën synojmë të përfshijmë edhe disa organizata tjera, përveç asaj nga Shqipëria, nga Kosova, nga Presheva, tjetë edhe një nga Malizi dhe pse jo edhe një nga Maqedonia. Jemi në pritje, po, me qenë se ky ngërç politik në Kosovë nuk është se i ka bërë dëm vetëm Kosovës, por edhe neve që jetojmë jashtë territorit të Kosovës, presim që me krijimin e institucioneve të reja ky synim i jonit të realizohet, ky projekt i jonit do të jetësohet. Agon të flasim për projekt tjetër, rruga drejt dijes, a mund ta thoni për çfarë bëhet fjalë ky projekt? Po, rruga drejt dijes gjithashtu ka qenë financuar nga Ministria e Rinisë dhe Sportit të Republikës së Serbisë. Ka ndodhur domethënë për herë të parë tek ne kemi parë të arsyeshme pas bisedave të cilat i kemi vazhdimisht që i bëjmë me të rinjt në komunës tonë, dihet se është një barë e rëndë për maturantët, për prindërit e atyre maturantëve gjatë asaj periudhe domethënë përfundimit të shkollës së mesme, ku të rinjt ballafaqohen me shpenzime shumë të mëdha për të përfunduar atë vit shkollor. Plus asaj fillon një sfidë e re, fillon një epokë e re për ta, sfidë e re për regjistrimin në studime në fakultetet të ndryshme dhe ne kemi parë të arsyeshme që përmes këtij projekti të ndihmojmë atyre të rinjve të cilët nuk kanë pasur mundësi të ndjekin kurse, të cilat kushtojnë domethënë kohë shtrenjtë dhe ky ka qenë domethënë kurse falas, që në përbërje të saj domethënë është zhvilluar kursi i kimisë dhe kursi nga lënda e matematikës, që shfrytëzoj rastin të përshëndes profesor të nderuar, profesorin e matematikës Manush Mustafa dhe gjithashtu edhe profesorin e kimisë zotëri ZYRA. Domethënë kanë qenë një përkushtim shumë të madh dhe seriozitet, ju kanë përkushtuar domethënë vazhdimisht në mënyrë që ata të rinj që kanë ndjekur këtë kurs të korrin sukses në regjistrim në fakultetet përkatëse të cilat ata janë drejtuar. Agon, ndër projekte më të rëndësishme është edhe 3 dhjetori dita ndërkombëtare me fëmijë me aftësi kufizuar. Sa keni dalë ndihmë këtyre fëmijëve me këtë kategori? Po ne si ZYRA të them drejtën jemi pak a shumë pjesë e çdo aktiviteti gati që ndodh në vendin tonë. Fatkeqësisht domethënë mungojnë shumë organizata tjera jo qeveritare të cilat do të kryenin punë shumë më shumë dhe ne si ZYRA vazhdimisht ofrojmë asistencë qoftë në mënyrë organizative apo teknike në realizimin e aktiviteteve të ndryshme që ndodhin domethënë në komunën tonë. Një ndërta është edhe 3 dhjetori, dita ndërkombëtare e fëmijëve me aftësi të kufizuara, të cilën e organizon qendrimi ditor në Preshevë, është traditë për çdo vit. Edhe kësaj herë domethënë kemi qenë pjesë e aktivitetit duke i ndihmuar në çdo lloj forme për të dalë sa më mirë ai aktivitet në komunën tonë. Agon, në Preshevë në vizitë dhe ish ministri i integrimit evropiane në Kosovë, Vlore Qetaku, i cili mblodhi në zyrën e rinjeve gjithë organizatat qeveritare të rinjeve në komunën Preshevës. A mund të na thoni se për çka bëhet fjalë në këtë takim dhe çfarë u bisedua dhe çfarë mesazhi sjellë ministri i integrimit? Ishte një vizitë e veçantë për shkak se për herë të parë kishte ndodhur domethënë në një niveli të tillë pas vizitës në komunën e Preshevës, domethënë ishte pjesë e agjendës ishte edhe ZYRA për të rinj, ku disa organizata jo qeveritare dhe disa të rinj ishin pjesë atij takimi. Ne si të rinj patëm rastin të njoftojmë me gjendjen aktuale që ndodhet këtu në Preshevë. Morëm premtimet nga ana e ministres në fjalë, e cila tha se do të jenë dyert të hapura gjithmonë nga institucionet e Republikës Kosovës për të rinjt e luginës Preshevës, qoftë përmes regjistrimit të tyre në fakultete përkatëse apo përmes ndihmave të tjera, financimit të projekteve të tjera të cilat
pretendojmë përmenda pak edhe më herët që pretendojmë të finansohen edhe nga Republika e Kosovës dhe e Shqipërisë. Diçka që nuk ka ndodhur deri tash, po mendoj se përket zyrës për 3 edhe do të jetë kjo hapi i parë nga ana e jonë. Megjithëse jeni si organizatë që thirrni për të rinjt e komunës Preshevës, por do flasim edhe për programin socioekonomik i cili që 2 vite ka filluar se praktikuar në komunë Preshevës për punësime të rinjeve nëpër institucione publike dhe private. Si shihni këtë iniciativë e komunës Preshevës për shtetin lokal për hapjen e këtij programi socioekonomik në Preshevë? Programi socioekonomik këtu në Preshevë, i cili domethënë zhvillohet nga ana e komunës së Preshevës, i cili domethënë organizohet nga ana e komunës Preshevës, është i çelluar po momentin që flasim ne, sepse dihet të rinjt përballen me papunësi në komunën tonë, jemi komuna më e pazhvilluar në Republikën e Serbisë dhe përmes këtyre projekteve socioekonomike synohet të ofrohet një lloj ndihme atyre të rinjve për ta mbajtur domethënë praktikën e caktuar për ta dhe në mënyrë që ata të jenë shumë më të aftë për punë dhe në mënyrë që ata të drejtohen shumë më mirë në vendin tonë. A mendoni se sa do pak zbut papunësinë në komunë Preshevës ky program socioekonomik? Programi socioekonomik, vetë fjala socioekonomik domethënë është një lloj ndihme, domethënë është më tepër ndihmon ata të rinj të cilët përfundojnë për fakultete të ndryshme dhe është thjesht domethënë një lloj ndihme për të përballur edhe me sfidat që i presin. Agon, studentët e Luginës Preshevës pikërisht të Maqedonisë kanë probleme me lejë qëndrimin në Maqedoni, ku ka pasur që janë kthyer mbrapa dhe kanë kërkuar vizë për të qëndruar në Republikën e Maqedonisë. Ju si zyrë të rinjve keni marrë iniciativë që të ndihmoni këta studentë në këtë problem? Keni ngrit këtë çështje shqetësuese? Siç e dim atje domethënë ekziston një organizatë e Unioni Studentëve të Luginës Preshevës në Maqedoni, e cila funksionon shumë mirë, mbas informacioneve që kam. Ata janë drejtuar me një kërkesë domethënë zyrës për 3, në mënyrë që ne të sigurojmë një transport deri në Beograd, deri në ambasadën e Maqedonisë në Beograd, ku ata po zhvillojnë ato kontaktet njëpasnjëshme në mënyrë që procedura të përshpejtohet dhe të kemi një aplikim domethënë kolektiv. Ne kemi pranuar atë kërkesë dhe kemi miratuar me fjalë dhe presim që në ditëve në vazhdim të zhvillojmë atë rrugtim për në Beograd në mënyrë që ata të rinj domethënë sadopak t'ia lehtësojmë sepse ka shpenzime marramendse sa i përket procedurave që duhet ndiqen për marrjen e leje qëndrimit në Maqedoni. Domethënë është një problem i cilat përveç problemeve tjera që ballafaqohen studentët atje në Maqedoni, domethënë është një problem i tillë që po trashëgohet vit pas viti dhe nuk po zgjidhet ende. Synom që të zgjidhet përfundimisht dhe të kenë shumë më të lehtë ata udhëtimin e tyre për Maqedoni. Agon, mund na thoni se ndihma për studentët, keni pasur ndonjë projekt apo keni në të ardhmen që t'i dani ndihmë studentëve? Studentët domethënë ekziston fondi humanitar i komunës Preshevës e cila ndan një ndihmë për ta, si lloj burse, e cila nuk është në realitet bursë. Ne si të rinj mundohemi me kontakte me Unionin e Studentëve, kemi kontakte me Unionin e Studentëve të Republikës Shqipërisë dhe të Republikës Kosovës, vazhdimisht jemi në kontakt, mundohemi që përmes formave ndryshme të dalim në ndihmë. Deri më tani nuk kemi pas konkret përveç kësaj rregullimit leje qëndrimit të Maqedonisë me Unionin e Studentëve të Republikës Maqedonisë. Agon, përmend edhe një projekt tjetër i cili ka përfunduar para disa ditëve, Tryeza Stop Drogës, i është mbajtur. A mund ta thoni për këtë projekt për çka bëhet fjalë? Tryeza Stop Drogës domethënë është në kuadër të një kampanje, domethënë një fushate kundër drogës, kundër kësaj dikurie negative e cila fatkeqësisht ekziston në mesin tonë, përderisa ka statistikat përdoruesve të lëndëve narkotike, atëherë përbën shqetësim edhe për ne, dhe ne e pam të arsyeshme. Është një projekt i cili ka filluar me sa diun e vitin e kaluar nga Këshilli i Bashkisë Islame në Bujanoz, Departamenti i Trinjve, në bashkëpunim me Shkollën e Mesme Teknike Presheva në Preshevë. Ne kësaj radhe i kemi bashkangjitur domethënë si partner në realizimin e këtij projekti. Kemi ofruar kapacitetet tona qoftë strukturore apo organizative në mënyrë që të ketë një realizim sa më të mirë. Mendoj që ka qenë një tryezë shumë e frytshme ku ka pas prezantime të ndryshme si në aspektin mjekësor atë fetar në lidhje me dukuritë negative që vijnë domethënë nga ky përdorim i lëndëve narkotike. Cili është aktiviteti i zyrës të rinjeve? Sa shkëmbeni informatat mes vetes, sa bashkëpunoni me zyrë të rinjeve qoftë në Maqedoni, Kosovë apo në Shqipëri mes të rinjeve? Deri tani që po flasim, domethënë është i vetmi kontakt ky me rrjetin e organizatave qendrore, domethënë të qendrave rinore në fakt të Republikës së Kosovës, ku përmes
këtij projekti që përmenda pak më parë, synojmë që të krijojmë kontakte të reja dhe një urë lidhëse të shërbej me shumë vende tjera të rajonit dhe synojmë domethënë që përmes këtij projekti të ketë një bashkëpunim pak më të mirëfillt dhe do të shohim se çka do të dalë domethënë nga ky projekt që ne pretendojmë ta realizojmë në vitin 2015. Po ku jemi tek bashkëpunia, do të thonë sa bashkëpunon organizatat jo qeveritare që janë në komunën Preshevës. Në komunën Preshevës dhe jashtë vendit komunës tonë. Në vitin 2012, domethënë ne kemi nënshkruar një memorandum bashkëpunimi, domethënë kemi një memorandum të tillë të nënshkruar me organizata jo qeveritare të cilat funksionojnë këtu në komunën tonë, në komunën e Preshevës. Kemi një bashkëpunim me shumicën prej tyre, dihet se fatkeqësisht tek ne domethënë nuk është se funksionojnë edhe aq shumë organizata, aq sa janë edhe në letër. Kjo përbën një vështirësi se do të ishte natyrisht shumë më ndryshe, shumë më mirë do të ishte nëse do të ishin të gjitha funksionale dhe do të ketë një bashkëpunim shumë më gjerë se sa është deri më tani. Përveç kësaj kemi bashkëpunim edhe me zyrën e trive në Bjanos, me të cilat vazhdimisht domethënë realizojmë aktivitete të ndryshme, aksione të ndryshme. Gjithashtu kemi kontakte edhe me shumë zyre të tjera të cilat veprojnë nëpër Serbi, siç janë zyret e trive nga Sanxhaku i Novi Pazarit dhe i Serbisë qendrore dhe pas asaj veriore. Vazhdimisht kemi kontakte, por laksia bën vetën që ajo distancë paraqet vështirësi në komunikimin ton, në mënyrë që të realizojmë një projekt më të madh apo një projekt konkret mes neve dhe atyre. Ka pas deri më tani vizita studimore, domethënë këtë kuadër, janë zhvilluar ato bashkëpunimet, ka pas vizita studimore nga ana e trimit serb në Preshevë, gjithashtu edhe nga ana e jonë domethënë nëpër Serbi, nëpër vende ndryshme të Serbisë. Ato vizita shërbejnë pak a shumë atë thyrjen atyre barierave apo atyre zhdukjen e paragjykimeve stereotipe të cilat veç janë pranishme në mesin ton. Ata kanë pas shumë probleme domethënë me ardhmë në vizitë tek ne, sepse janë të them ashtu drejtën janë infektuar, janë me një mllef të madh, domethënë janë vazhdimisht infektuar me propagandën e aparatit shtetëror të Serbisë, i cili propagandon vazhdimisht se shqiptarët domethënë janë problemi kryesor në këtë vend, gjë që nuk është reale. Agon, përmendëm herët ndihmesën e Ministrisë Qeverisë së Kosovës dhe Shqipërisë. A do të thonë sa keni gjetë gatishmëri, sa është nga gatishmëri qeveria e Serbisë që të ndihmojë të rinj, pikërisht rinia për Ministria e Ri për Rini dhe Sport, sa ka gjetë bashkëpunim të ndihmojë të rinj të Luginës Preshevës, ku dihet se shumë të rinj janë të zhgënjur, nuk shohin perspektivë në vendin tonë, studiojnë dhe mbesin në vend aty ku janë në Shqipëri apo në Kosovë dhe nuk vinë këtu që të kontribuojnë. Po është kjo forma diskriminuese e cila po vazhdon me metoda të reja nga ana e Serbisë, më parë ka pas shpërngulje të metodave të ndryshme, metodave të dhunshme, tani ka një shpërngulje pak një farë lloj llune në mënyrë pak më të moderume, ku trive shqiptarë domethënë nuk i njihet diploma nga qoftë nga Universiteti i Prishtinës, qoftë nga Universiteti i Tiranës, gjithashtu edhe nga universitetet e Tetovës në Maqedoni. Ka procedura shumë të gjata të cilat ndodhin domethënë në raport me Shqipërinë, nëse përket diplomave nga Shqipëria. Mirë po, sipas informacioneve që unë kam, tani ka filluar të ndryshoj pak a shumë pas vizitave që ndodhen domethënë mes të kryeministrit të Shqipërisë dhe pas takimeve të njëpasqyrshme mes kryeministrit të Shqipërisë dhe atij të Serbisë, gjithashtu edhe marrëveshjeve të cilat kanë ndodhur mes të Republikës së Kosovës dhe Republikës së Serbisë në Bruksel. Tani, sipas informacioneve që kanë, do të shkurtohet procedura për 30 deri në 60 ditë në notifikim të diplomave nga ana e Republikës Shqipërisë, domethënë, ndërsa është nënshkruar një marrëveshje krejt tjetër me Kosovën, në Republikën e Kosovës, marrëveshje e dytë kjo në Bruksel, sepse ajo e para domethënë nuk është e vlefshme sipas tyre, dhe synojmë që të zbutet kjo situatë, por prapë nuk është se mbesim shumë me shpresë sa i përket ndihmës nga ana e shtetit të Serbisë. Sa i përket atyre financimit të projekteve, ne në farë mënyrë penalizohemi për shkak se jemi në kategorinë e 4 aty ku ndahen domethënë kategoritë për komunat. Si komuna më po zhvillojmë dhe kemi buxhetin e limituar, apo e kemi atë formën e limituar sa kemi drejt me apliku, dhe ajo na penalizon pak a shumë në mënyrë që të synojmë në një projekt pak më të madh se sa të cilat i kemi realizuar deri më tani. Si organizatë aplikoni në projekte të ndryshme të ministrisë apo vazhdimisht përcjellemi konkurse të ministrive të ndryshme për Serbi dhe aplikojmë. Deri më tani domethënë kemi pasur mbështetje nga Ministria e Rinisë dhe Sportit, e cila deri përse drejti ka si obligim të merret me zyrët e të rinjve në përgjithë komunat e Serbisë. Si po mund t'i mbulojnë gjithë këto aktivitete, nga kush financoni zyrët e rinjve?
Zyra për të rinjve, siç e dini, domethënë ka një pjesë të ndarë të buxhetit të komunës së Preshevës, e cila ndahet dedikohet domethënë zyrës për të rinjve, posaçërisht, me cilin buxhet, me cilat mjete ne synojmë që të përfshijmë apo të mbulojmë ato aktivitetet, ato ide, të cilat nuk mund t'i përfshijmë gjitha nëpër projektet me të cilat aplikojmë nëpër ministri apo nëpër fonde të ndryshme. Dhe ky buxhet pikërisht domethënë shërben për mbulimin e këtyre aktiviteteve, siç janë kërkesat e ndryshme të cilat vijnë, kërkesat një pasqyrshme ka të cilat vijnë nga ana e Rinjve, nga ana e gjimnazistëve, shkollave të mesme këtu në Preshevë dhe nga ana organizatave tjera, të cilat kërkojnë domethënë ndihmë nga ne si zyrë për të rinj në mënyrë që t'i dalim domethënë në ballë atyre vështirësive të cilat na gjendemi gjatë kohës. Këtë vit, domethënë vitin 2015, për fat mirë domethënë kemi hasur një mirë kuptim, kemi kërkuar vazhdimisht për çdo vit kur bëhet ndarja e buxhetit për sektor të caktuar. Këtë vit do të ketë një dyfishim të buxhetit të ndarë për zyrën për të rinj nga ana e komunës Preshevës, gjë që shfrytëzoj rastin të falenderoj komunën për këtë ndarje të drejtë. Me automatizëm kjo nuk kupton se aktivitetet do të dyfishohen, për shkak se është dyfishuar edhe buxheti për zyrën për të rinj. Synojmë që gjithë bashku me ata të rinj që janë në vendin tonë, domethënë të realizojmë ato ide të cilat ne mendojmë që janë dobi të shoqërisë tonë. Përmendëm më herët pra projektet e realizuara gjatë vitit 2014 dhe më herët, a do të jenë këto vitin 2015 tani vazhdimësi e projekteve viteve 2014-2013, apo do të kemi projekte në të ardhmen për që përmendet buxheti, rritjen e buxhetit, cili keni planifikuar projekt më të rëndësishëm? Projekt për vitin 2015 ka pas disa plane të cilat e kemi shtyr, pikërisht për shkak të mbarimit të mjeteve nga ana e buxhetit zyrës që i dedikuar për atë vit, për vitin 2014, dhe synojmë që këto projekte të cilat i kemi shtyr për vitin 2015, do të fillojmë këtë vit 2015, të realizojmë. Ka shumë plane, ka shumë ide të cilat mendojmë që bashkarisht me shumë organizata tjera të realizojmë dhe të përfundojmë në mënyrën më të mirë të mundshme. Agon do flasim edhe tek klubi të rinj në vendin, pra përmendëm që kursi i gjuhës angleze më në niveli fillestar, po kështu është bërë edhe bashkëbisedim me gjuhën angleze, a mund ta thoni lidhur me këtë se çfarë është bërë në këtë projekt? Po, në kuadër të projektit klubit të rinj në vendin, ne kemi pa të arsyeshme që të vazhdojmë edhe vitin e 2014 me bashkëbisedim në gjuhën angleze, sepse kjo ka ndodhur në vitin e 2013, po për dallim prej vitit 2013, atëherë ka qenë një shtetas francez i cili ka udhëhequr atë punëtori duke bashkëbiseduar në gjuhën angleze. Këtë vit, domethënë vitin 2014, kemi pas një bashkëbiseduese nga nacionalitetit spanjoll. Këto kemi siguruar përmes programeve të vjetër të cilat vizitojnë domethënë Serbinë, gjithsesi organizatën Generator ka pas një marrëveshje me ta. Ata domethënë kanë mundësuar që ajo të jetë pjesë e aktiviteteve të projekteve tona, ku të rinjt përveç domethënë kjo ka qenë dedikuar për të rinjt që e njohin gjuhën angleze, të cilët komunikojnë lirë domethënë në gjuhën angleze. Mirë, po përveç komunikimit, përveç përforcimit, cili ka qenë synimi i bazë i joni, përveç këtij komunikimi ne kemi pasur synim edhe që të rinjt të shkëmbejnë informacione ndryshme me shtetas të huaj, ku edhe ajo nacionaliteti spanjoll ka pas mundësinë që të njoftohet me jetën tonë, me përditshmërinë tonë, me sfidat me cilat ballafaqohet kombi jon këtu në Serbi, gjithsesi përkatësisht po thonë të rinjt të cilët jetojnë këtu në këtë vend, dhe është njoftuar me historinë tonë, me gjithçka domethënë të rinjt kanë qenë gatshëm që të zhvillojnë tema të ndryshme, qoftë politike, qoftë sociale, qoftë gjitha temat të cilat na preokupojnë, me të cilat ballafaqohemi për çdo ditë ne këtu si të rinj. Kemi pas aktivitete të ndryshme me kuadër të bashkëbisedimit në gjuhën angleze, ku kemi dalë domethënë edhe në natyrë, kemi paraqitur edhe traditat tona të ushqimit, ku kemi përgatitur ushqimin ton tradicional, gjithashtu edhe bashkëbiseduesja ka përgatitur ushqimin tradicional nga vendi prej ku vjen, dhe ka qenë kjo një shkëmbim, një ngërshetim i natyrave të ndryshme, domethënë të cilat kanë ndodhur në kuadër të kësaj. Agon do të përmend edhe projektin muaj i Ramazanit bashkëpunim me organizatën kulturore, pra OIQ-s Dituria. Do të thonë çfarë bashkëpunimi ka qenë në këtë muaj i Ramazanit? Është një traditë e cila po vazhdon domethënë nga ana e shoqatës kulturore Dituria këtu në Preshevë, e cila për çdo muaj të Ramazanit, për çdo vit domethënë organizon një turnir humanitar. Ne për herë të parë domethënë vitin 2014 ju kemi bashkangjit, kur kemi ofruar ndihmën tonë qoftë në aspekt teknik apo organizativ.
kemi dalë në farë mënyrë në ndihmë për të realizuar në mënyrë sa më të mirë të mundshme. Dhe ato mjete kanë qenë, do të thonë, turnir humanitar, karakterit humanitar, ato mjete janë dedikuar familjeve në nevojë për në fund të muajit Ramazanit, gjithsesi në festën e Bajramit. Ka qenë edhe projekti ndihmall aty, në fund të vitit 2014 kemi filluar me, në fakt është iniciative të rime nga Shkolla Mesme Teknike Presheva në Preshev, cilat edhe ata në njëjtën mënyrë domethënë janë drejtuar me kërkesë, në mënyrë që të dalin në ndihmë, kanë një organizim të karakterit po ashtu human, ku zhvillojnë ngjarje kulturore, domethënë një quiz brenda asaj ngjarje dhe ka edhe momente zbavitse të cilat ata përmes lojën apo përmes muzikës humore të cilat ata i kanë përgatitur vet. E ne si zyrë për trime domethënë jemi thjesht mbështetje të fuqishme në aspekte organizativ dhe ndihmë me mjete financiare për të realizuar sa më mirë qoftë në promovimin e asaj ngjarje, qoftë në teknikat që duan janë të nevojshme për realizimin aty brenda sallës ku zhvillohet ai aktivitet. Do të flasim, do të shkoj tek fillimi, regjistrimi në këtë organizatë të rinjeve është i limituar numri pra i të rinjeve që janë të interesuar mosha apo mosha nuk është e limituar? Mosha është e limituar, domethënë është rregulluar me ligj, nga mosha 15 deri në 30 vjeçar, domethënë gravitojnë në zyrën për 3, domethënë jemi për këtë moshë në dispozicion. Nuk kemi parë të arsyeshme që të realizojmë apo ato libreza antarësimi, që e kanë praktikuar shumë zyra për gjithë Serbinë, por për shkak se tri nuk janë domethënë një numër i qëndrueshëm, nuk janë një numër i njëjtë apo në aktivistat të njëjtë, vullnetar të njëjtë që qëndrojnë vazhdimisht aty në zyrën për 3, të cilat do të inkuadroheshin në për projekte ndryshme të cilat i realizojmë ne. Nuk e kemi parë të arsyeshme që të ketë domethënë libreza antarësimi, po thjesht janë gjithë mirëseardhur, është zyre domethënë për të gjithë, nuk bëjmë ndonjë dallim as partijak as racoras. Për ata dëshoj të bëj pyetjen se ka është paragjykimi se zyrat e rinja vijnë nga pushteti lokal dhe është pikërisht njerëz të pushtetit lokal. Po dihet se në zgjedhje domethënë ngarohen me subjektet politike dhe subjekti i cili fiton domethënë garën politike, ai u tha që edhe me pushtetin lokal dhe pjesë e pushtetit lokal është edhe zyra për 3, por unë edhe pse vi nga Forumi Rinor i Partisë Demokratike Shqiptare, në asnjë moment, në asnjë mënyrë domethënë nuk kam dashur dhe nuk do doj asnjëherë të bëj dallime qoftë partijake apo dallime të formave të tjera. Në zyrën për 3 janë të mirëseardhur gjithë trinjt, cilët e shohin të nevojshme apo e shohin të arsyeshme që të jenë pjesë e aktiviteteve të cilat ne i zhvillojmë në komunën tonë. Nuk ka ndodhur asnjëherë dhe nuk besoj se do të ndodhë as në tarme. Folet për bashkëpunimin me Kosovën, me të rinj, a mund ta thoni cili është bashkëpunimi me të rinj të zyreve brenda Serbisë, në Serbi? Sa keni bashkëpunim me zveti? Brenda Serbisë kemi bashkëpunim, kemi zhvilluar edhe projekte të ndryshme në të kaluarën. Mund të përmend këto një projekt me komunën e Uzhicës, me zyrën për 3 nga Uzhica, ku kemi pas një projekt të cilën e kemi quajtur të rinj të japin formë realitetit. Ne si zyrë të rinjve në Preshev, përmes një ekipi të formuar, domethënë kemi zhvilluar, kemi krijuar në një mënyrë një dokumentare rreth prezantimit të qytetit ton përmes atij dokumentari. Traditat tona, jetën tonë cilën jemi munduar domethënë ta pasqyrojmë përmes atij dokumentari, dhe ai dokumentar domethënë është dhënë në qytetin e Uzhicës, po ashtu të njëjtën e kanë pas domethënë edhe qyteti i Uzhicës, trinjtë e Uzhicës të përgatisin një material të tillë, i cili është transmetuar edhe në komunën e Preshevës. Ka qenë domethënë një shkëmbim i jetës domethënë të cilën e realizojmë, të cilën ne e zhvillojmë këtu dhe ata atje domethënë. Përveç tyre kemi pas edhe projekte tjera, mund përmendi këtu edhe me qytetin e Bosilegradit, me të rinj të nacionalitetit bullgar. Kemi pas një projekt cilën e ka financuar domethënë organizata për migrim, ka qenë Ti mbajmë të rinjt, ku janë zhvilluar anketa të ndryshme se sa të rinj dëshirojnë të qëndrojnë në këtë vend, të jetojnë në këtë vend, apo dëshirojnë të ikin në një vend të caktuar, qoftë në diasporë, qoftë në brenda shtetit të Serbisë. Janë zhvilluar anketa me nacionalitetet të ndryshme, me bullgar, me serb, rom dhe shqiptar, ku shumica e serbëve, nacionalitetit serb anketues, kanë qenë të mendimit që ata dëshirojnë në momentin që të jepet mundësia të
shpërngulem brenda Serbisë në një qytet më të madh për arsye ekonomike, kuptohet, ndërsa arsyet tona kanë qenë krejt tjera, domethënë të shqiptarëve, ku përveç arsyeve ekonomike ka pasur edhe politike, diskriminimi të vazhdueshëm që ndodh nga ana e shtetit të Serbisë, dhe edhe ata kanë pa domethënë një numër i caktuar i tyre që kanë qenë mendimin domethënë të migrojnë qoftë në Kosovë apo Shqipëri apo edhe në diasporë. Si qëndrojnë raportet mes të rinjeve serbë dhe shqiptarëve? Ekziston akoma ajo paragjykimi se urrëtitje në mes vetë? Nga ana jonë mund të them me plot bindje se nuk ka urrëtitje ndaj tyre, mirë po gjë që nuk ndodh edhe nga ana e kundërt, domethënë nuk ndodh e njëjta, sepse në për këto seminare të cilët ne takohemi apo në për këto trajnime të cilët ne takohemi, kuptohet për ato 2-3 ditë domethënë njerëzit janë me rezervë dhe nuk shpalohet gjithë secili nga kandi i vet. Domethënë gjithmonë është me rezervë, sikurse nuk ndodh asnjë problem, sikurse nuk ka pasur asnjë konflikt mes komëve tona, mirë po kjo në realitet pas në biseda jo formale vrer një dozë, të them ashtu, urrëti nga ana e tyre, gjithë cilën unë mendoj se nuk janë ata pikrisht ata të rinj fajtor, po janë dikush tjetër të cilët ja kanë bjellur përmes propagandës që zhvillohet në Serbi. Ata kanë pasur paraqyshime të ndryshme, unë përmenda më herët edhe vizitën e trinjve këtu në Preshevë, ku pyetja e parë, ata kanë treguar domethënë vetë, kanë qenë shumë transparent, pyetja e parë që është bërë përmes telefonit, qoftë nga familja apo nga shoqëria, jeni gjallë, domethënë këtu në Preshevë, ju që keni vizituar Preshevën. Kjo domethënë këto janë paraqyshime të cilat do të zhduken vetëm përmes kontaktit, përmes vizitave të drejt për së drejtë, domethënë jo përmes informacioneve të cilat plasohen me një qëllim të caktuar, siç ndodh nga televizionet kombëtare të Serbisë. A mendon se marrëdhëniet jo të mira mes qeverisë së Serbisë dhe Kosovës ndikojnë tek reflekton te shqiptarët në lëvizjen e Preshevës që të ketë një jetë më të mirë? Natyrisht se gjithçka ndikon, domethënë ndikon edhe marrëdhëniet nëpërmjet Kosovës, në mes të Kosovës dhe Serbisë, po ashtu edhe në mes të Shqipërisë dhe Serbisë, ndikon drejt për së drejti në jetën tonë këtu në Preshevë. Po e shihni se pas takimeve të cilat po ndodhen, pas marrëveshjeve nëpërmjet Kosovës dhe Serbisë, po ashtu edhe në mes të Shqipërisë dhe Serbisë, po mendojmë se do të ketë një kaje tjetër, domethënë do të ketë një zhvillim krejt tjetër që me një farë mënyrë ne shpresojmë pak a shumë në këtë zhvillim të ri, në këtë atmosferë të re që është krijuar domethënë pas takimeve të cilat edhe pse i kanë pasur ato problemet e veta, pse i kanë pasur ato mangësitë e veta domethënë ato takime, ne shpresojmë që pas këtyre takimeve do të ketë diçka, do të lëvizin gjërat në mënyrë në aspekt pozitiv. Shpresoni ditë mira për të rinjtë e lëvizjes së Preshevës? Natyrisht se shpresoj. Se nuk shohim kurrë perspektivën e një herë në kumbë Preshevës. Natyrisht se shpresoj, ne duhet kemi pak më tepër durim dhe duhet të kontribuojmë gjithë secili nga ne, domethënë jo të kritikohet vazhdimisht nga ana e të rinjve ose nga ana e shoqërisë tonë, por të jepet domethënë alternativa, të jepet opsione të cilat mendojmë se do të jetë në të mirën e vendit tonë, në të mirën e të rinjve tonë, në të mirën e kombit tonë. Shpresojmë që së bashku do t'ja dalim, na presin sfida shumë të mëdha këtu tek ne, por mendoj se së bashku do të mund t'i arrijmë që t'i përballojmë këto sfida. Agon, me qenë se arritën në minutat e fundit, besoj se shikuesit sot pak janë informuar për aktivitetin e zyrë të rinjve. Përfunda mund ta thoni një mesazh drejtor gjithë të rinjve lëvizjes Preshevës, gjithë shikuesit të televizionit tonë. Mesazhi im për të rinjt do të ishte që të jenë pjesë e proceseve që ndodhin këtu tek ne, mos i shikojnë nga anët e ndryshme, por të bëhen drejt për së drejti, sepse proceset në një farë mënyrë domethënë ndryshojnë vetëm atëherë kur ti je pjesë e atij procesi dhe kur ti synon brenda atij procesi të ndryshosh diçka, jo të qëndrosh domethënë duar kryq dhe vetëm të kritikosh edhe të mos bësh asgjë konkrete. Domethënë uroj që të gjithë të jenë më aktiv, të kontribuojnë shumë më shumë dhe së bashku përmes bashkëpunimit, përmes atij bashkëpunimit domethënë në mes vetit të arrijmë që të përballojmë këto sfida të cilat i kemi para vetës. Agon, edhe njerë faleminderit që u përgjigje ftesës dhe ishte mysafir në studion tonë. Faleminderit edhe për juve. Të nderuar shikues, ardhëm në fund të këtij emisioni ku mua mysafir në studio ishte Agon Ajeti, përfaqësuesi i zyrës të rinjve në komunën e Preshevës. Ju falenderoj për vëmendjen, natën e mirë, ju vazhdoni më tej të qëndroni me programet e televizionit Aldi.